Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Mendo momentet që ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme dhe përfito trajtimet mjekësore ambulantore, kujdesi gjatë shtatzanisë dhe lindja, trajtimet mjekësore hospitalore dhe intervenimet kirurgjike. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër. Sigal Unika, Grup Austria. Vendimi i Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të ndërpres mbi 100 milion euro investime kapitale në për komuna, tani po komentohet se ka qenë i qëllimshëm dhe me prapavi politike. Akuzat kanë filluar në prag të zgjedhjeve lokale. Kryetarët e komunave po vlerësojnë se ky ka qenë qëllim për t'u hakmarë kundërshtarëve politik në ato komuna të cilat nuk kontrollohen nga vetëvendosja. Por pavarësisht nëse ka qenë kalkulim politik apo janë akuzat të pavaza, ky vendim po ka efekt në jetën e përditshme të qytetarëve. Kështu, me fuqinë e numrave në kuvend dhe pushtetin qendror, lëvizja vetëvendosje ka hequr nga lista e projekteve në buxhetin e Kosovës mbi 100 milion euro projekte në komunat që kryesisht u theqen nga Alianca për Pranimin e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës dhe Nisma. Ferizaj, Deçani, Drenasi, Gjakova e shumë komunat të tjera kanë mbetur pa ujë të pijes, shkolla, qendra të mjekësisë familjare e projekte të tjera. Kjo nga kryetarët e komunave është parë si mënyrë vetëvendosjes për t'i penguar në realizimin e projekteve në prag të zgjedhjeve lokale, edhe ato projekte të cilët veç tashmë kishin nisur. Qeveria e Kosovës ka vendosur ta injorojë diskutimin për këto tema. Pavarësisht insistimit të gazetës In Focus, në Ministrinë e Infrastrukturës nuk kanë dhënë përgjigje se pse ka ndodhur kjo. E sipas përfaqësuesve të komunave, qeveria ka përdorur dy metoda siç thon ata për t'i dëmtuar. Fillimisht përmes Ministrit të Infrastrukturës Libor Naliu duke ndërprerë memorandumet e mirëkuptimit me komunat e pastaj edhe përmes buxhetit duke hequr nga lista projekte shumë të rëndësishme për komunat. Kështu, kryetari i komunës së Malisheves Ragi Bega i ka thënë gazetës In Focus se i janë hequr nga buxheti i kësaj komune rreth 300 mijë euro projekte. Ndërkaq Gjilani u dhëshur nga Lutfi Aziri ka mbetur me rishikimin e buxhetit pa gati 1 milion euro dhe 3 rrugë të paasfaltuara të cilat do të duhet të asfaltoheshin me memorandum të mirëkuptimit me Ministrinë e Infrastrukturës. Më shumë se këto dy komuna ka pësuar komuna e Suharekës. Kryetari Balimo Arrema i ka treguar për InFocus se me vendim të qeverisë së Kosovës janë hequr më shumë se 1.5 milion euro projekte. E vetëm një projekt në Ferizaj që ishte paraparë si nënkalim përkombësor ka vlerë mbi 1 milion euro, e ky është hequr nga qeveria e Kosovës. Ndërkaq projekteve që kushtonin mbi 4 milion euro, u është shkurtuar buxheti nga qeveria e Kosovës. Kamenica është qyteti tjetër i dëmtuar. Kësaj komune i janë hequr e zvogëluar projekte në vlerë mbi 2 milion euro. Hiç më mirë nuk është Astrahoveci, i cili poshtë do të mbetet pa shesh, do të mbetet edhe pa shumë projekte tjera të rëndësishme. Kryetari i kësaj komune, Smail Latifi, në një prononcim për gazetën In Focus, është shprehur mjaft kritik për vendimin e qeverisë. E Xhafer Gashit në Obileq, politika sipas tij ka anuluar dy projekte me rëndësi,
një për infrastrukturë që ka vlerë rreth 1 milion euro e një tjetër për ambient rreth 600 mijë euro. Komunat që më së shumti kanë pësuar nga anulimi e memorandumeve të mirëkuptimit me vendim të qeverisë së Kosovës janë ato të rrafshit të Dugagjinit. Gjakova me shumë gjas do të mbetet pa asfaltuar shumë rrugë, ndërsa Klina do të ketë më pak 1 milion euro në buxhetin e saj. Krejt kjo mund të shkaktojë dëme edhe më të mëdha për buxhetin e shtetit. Shumica e projekteve të ndërprera në tabelat buxhetore figurojnë si projekte të filluara dhe kështu punë kryesit kërcënojnë me padi institucionet. Për të mësuar më shumë se çfarë dëmi u shkaktuar komunave me vendim të qeverisë së Kosovës, do të flasim me personin që në vazhdimsi ka përcjellur punën e komunave. Shikues të nderuar, do të flasim sot për një nga telashet më të mëdha që po përballen këtë ditë kryetarët e komunave. Po flasim për investimet kapitale, shumë projekte që ju kanë mbetur në gjys e që ata e fajsojnë nivelin qendror, pra qeverinë udhëhequr nga Albin Kurti se me qëllim u ka ndërprerë projektet. Por do të diskutojmë me një person i cili e përcjell vazhdimsi çështjen e komunave, është Bekim Saliu nga Instituti për Studime të Avancuara GAP. Bekim, faleminderit shumë për kohën. E do të flasim për krejt këto, do të thotë përmenda që kryetarët e komunave fajsojnë nivelin qendror, niveli qendror thotë se janë bërë ato memorandumet e mirëkuptimit për interesa politike. Çka ka ndodhur realisht me këto? Duhet ta kemi parasysh fillimisht që një memorandum mirëkuptimi lidhet mes palëve si rezultat i vullnetit ose pajtimit për të investuar në një çështje, në një projekt ose në një aspekt të caktuar. Pra vetëm shprehje e vullnetit të dyanshëm mes dy institucioneve ose dy e më shumë institucioneve për të investuar në një sferë të caktuar. Memorandumet e mirëkuptimit shikuar ligjërisht, po edhe profesionalisht, do duhet të ishin hapi i dytë, jo hapi i parë. Zakonisht në Kosovë ka qenë hapi i parë memorandumi i mirëkuptimit, ndërkaq tek sfera e bashkëpunimit ose e investimit ndër institucional memorandumi do duhet të ishte hapi i dytë. Hapi i parë do duhet të ishte studimi fizibilitetit në lidhje me investimin i cili planifikohet të bëhet në një lokalitet caktuar. E studimi fizibilitetit do duhet të tregon të sakt dinamikën kohore të investimit që planifikohet të bëhet, arsyet ekonomike ose edhe përfitimet e qytetarëve nga i projekt, dhe po ashtu kostoja e projektit dhe kozgjatja investimit në varësisht të thotë si e ka paraparë të bëhet si pas studimit të fizibilitetit. Nëse ishen letrat në memorandumeve, do thotë krejt e kanë një kosto, do thotë e kanë një arsjetim, po që mund tjetë edhe politik, mund tjetë interesave të ngushtat, të një ministri me një kryetar komune. Përka letrat, thuj se janë në regull nëse ishe kështo. Memorandumet e mirëkuptimit janë bërë në kryesisht pa ndonjë studim para prak për atë investim që do të bëhet. Ma dje, auditori përgjithshëm në disa raste kanë nxjerrur konstatime që memorandumet e mirëkuptimit nuk e kanë para pa se cili institucion imbolon procedurat e prokurimit në rast të gjatë periudhës e investimit në lokalitetin ku është paraparë investimi si pas memorandumit mirëkuptimit. Tazan, për shemë, ka pasur raste kur 90% e mjeteve për një projekt i ka dhonë Ministria Infrastrukturës, 10% i ka dhonë Komuna, ndërkaq proceduat e prokurimit i ka mbulu Komuna. E që auditori përgjithshëm këtë e konsideron si të thuash jashtë dimenzionit ligjor, për shkak që pronar i 90% e mjeteve që dedikohen në atë rast janë të ministrisë, rrjedhimisht edhe ministria do duhet të imbolon të pjesën e aspektit procedural përkatësisht të hapjes së tenderit edhe të zgjedhjes së operatorit ekonomik. Po, me gjithatë këto memorandume kanë bërë një zgjidhje për qytetarë, projektet të caktune, qoftë rrugë, shkolla, qendrat mjekësisë familjare, kanë qenë zgjidhje për një kohë të caktune për qytetarin, po me ardhen në pushtet të vetëvendosis, e thajmë pushtet të vetëvendosis për shkak të ndrimit të qeveris, kryetarët e komunës si kur janë hasmnu me qeverin me nivelin qëndror, për shkak se e fajsojnë për ndërprejrin e tyne, redhimisht edhe për ndërprejrin e këtyne projekteve. Duhet ta kemi parasysh që memorandumet e mirëkuptimit nuk kanë efekt juridik. Është vetëm shprehje e vullnetit mes dy institucioneve për të investuar në një projekt ose aspekt caktuar.
Pra nuk prodhojnë efekt juridik. Kur fillon të prodhoj efekt juridik në praktik në memorandum mirëkuptimi? Atëherë, kur përmbushen procedurat e prokurimit, kur përzgjedhet një operator ekonomik dhe kur ka zotim të mjeteve në buxhet por të investuar në atë projekt. Pra, ky është prodhimi ose rezultati ose efekti që mund t'jep një memorandum mirëkuptimi. Në rast që memorandumi mirëkuptimit nuk kallon efektet e kësaj natyre, atëherë do të thotë memorandumi mirëkuptimit edhe mund të shfuqizohet, por kacisht edhe mund të mos merret parasysh, por shkak që vetëm shprehje e vullnetit. Po çka në ato raste kur ka nisë? Kene parasysh ta zëm qeverit e marrin pushtetin bazuar në disa premtime ose orientime strategjike që kanë. Dhe nuk është domosdoshmërisht e thonë që një qeveri ti merr krejtësisht për bazë memorandumet e mirëkuptimit e orientimit që i ka pas një qeveri para prake. Nëse, do të thëtë, ato memorandume nuk kanë dhënë efekte në teren. Por nëse kanë filluar të japin efekte në teren, nëse projekti ka filluar të ndërtohet ose të krijohet, atëre qeveria nuk do duhet të ndërpres të atë projekt, për shkak që krijon një rrezik për buxhet. Për shkak që operatori ekonomik, i cili është duke investuar në lokalitet caktum, mund të dërgoj rastin në gjykatë, me arsytimin jo vetëm të krijimit të dëmit material, po të krijimit të dëmit kolateral, e rrjedhimisht nga kjo, buxheti i shtetit mund të dëmtohet për shkak që gjykata mund të nxjerrë vendim në favor të operatorit ekonomik, i cili ka mund mjetet edhe ndoshta jo të krejtësisht shpenzuar, por mjetet të cilat ka planifikuar të investojë, ka mund të marrë një kredi në kompani private për ta bërë një investim të azom në situacionin e parë. Dhe projekti nëse ndërpritet, pastaj kompania dëmtohet. E rrjedhimisht nga kjo, institucionet serioze nuk do duhet krijonin do thot atmosferë të tillë ose ambient të tillë kur projektet ndërpriten pas fillimit të tyre. Ndërkaq, nëse ka vetëm memorandum mirëkuptimi, është hala në fazën teorike, është hala shprehje e vullnetit mes dy palëve dhe një qeveri e re mund edhe ta mos ta marr parasysh në memorandum të tillë të mirëkuptimit. Tani ju e ngritet me të drejtë, do thot faktin që disa memorandume e mirëkuptimi kanë dhënë efekte të azom të ndërtimit të shkollave, qirdheve, ambullantave, hallave të sportive e kështu me radhë. Mirë, po kene parasysh një mori projektesh në për komuna nuk janë funksionale. Nuk janë funksionale për shkak se ka munguar studimi fizibilitetit paraprakisht. Të azom kemi shkollë në Dragash e cila është marruar për 2200 nxënësa. Dhe ai lokalitet mund të afrojë vetëm kushte për 150 nxënësa dhe jo për 2200 nxënësa. Ose kemi të azom ujësijat s'kur është investu dhe është ndërtu ose është instalu gypi kryesor i ujit të jetë lokalitetit caktum, mirë po komuna kër e ka instalu gypin e ka po që nuk ka burim të ujit ku me kyq gypin e ujit. E rrjellimisht nga kjo, këto janë raste të cilat tregojnë ose dëshmojnë që institucionet do duhet të ishin serioze para fazës së investimit. Përkatësisht do duhet bënin planifikime dhe do duhet bënin studime, sidomos të projektet të cilat kanë kostët të mëlle. Sidomos të projektet të cilat kalojnë shifrën 1 milion euro, do duhet kishte një projekt para prakisht të hartuar dhe rrjedhimisht nga kjo, ai projekt të parashën të sakt ku është burimi i ujit, sa ekonomi familjare mund të kyçen në atë gyp, cili është kapaciteti, cili është jetëgjatësia e kështu me radhë. Pra, këto aspekte. Kryesisht në teren nuk ndiqet kjo logjik ose kjo praktik. Pra, bëhen investime bazuar kryesisht në paralogari dhe paramas që quhen, dhe kjo është forma më e thjesht e investimit për shkak që ta zëm një zyrtar i thjesht i komunës mund të bëjë një paralogari dhe paramas bazuar në çmimet e tregut, e rrjedhimisht nga kjo të shpall edhe tenderin edhe një kompani të fitojë atë dhe pastaj të fillon të investoj duke mos i pas parasysh krejtësisht problematika teknike, por edhe ato do të thotë që lidhen me procedura e kështu me radhë. Edhe kjo ndodh shpesh, se ne si gazetar kur raportojmë, ndodh shpesh kur një parti qeverisë, e njëta parti qeverisë me një nivelin lokal edhe nivelin qendror dhe kjo i kthehet si ndim njëna tjetrës. Po, si e keni pa në përgjithësi shkputin e memorandumeve tash prej Ministrisë Infrastrukturës pas bashkimit të ne. A ka pas në teren projekte që janë fillu, që janë bugjetu, që kanë marrë një kod bugjetor, a ka pas për të në apo pjesa ma e madhe kanë qenë
Ne kemi bërë zotime. Ne kemi bërë një analizë për projekt buxhetin e vitit 2021, I cili nuk ka qenë miratuar nga kjo qeveri, është rishikuar nga kjo qeveri, por nuk ka qenë miratuar, do të thotë nga kjo qeveri dhe kemi gjetur që ministritë e qeverisë të Kosovës në total për investime kapitale kanë 465 milion euro të dedikuar për vitin 2021, ndërkaq prej këtyre mjeteve 107 milion euro janë të dedikuar për nivelin lokal. Pra ministritë e linjes i kanë para po 107 milion euro për të investuar në nivelin lokal të pushtetit. Kene parasysh komunat I kanë edhe kategorinë investimeve kapitale si kod buxhetor të vetit. Pra përveç kësaj edhe ministritë e linjes kanë para po 107 milion euro për të investuar gjatë këtij viti në komunat të Kosovës. 92% e këtyre mjeteve janë projekte në vazhdim. Pra që kanë qenë projekte që kanë nisë 2018, kanë vazhdu 2019, 2020, pastaj në bartër edhe për 2021. Pra 92% e këtyre mjeteve janë për projekte të zotume. Ndërka vetëm 8% e mjeteve na kanë dalur që janë projekte të reja të planifikura për të bërë gjatë këti viti në komunat Kosovës. Unë besoj që pezullimi ose si thuash anulimi I memorandumeve me mirëkuptimit është hap pozitiv. Edhe bashkangjitur këto faktet që qeveria aktuale e ka dhënë edhe një alternativë. Jo vetëm ti ndërprejt këtu, jo vetëm ti anuloj këtu, por ka thënë për bëjmë edhe grantën e katërt. Grantë I katërt për investime kapitale në përkomuna. Dhe tashti, dhe thëtë grantë I katërt është I përfshim në ligjin për financat e pushtetit lokal, I quajtur si grantë për investime kapitale, I cili grant do të ketë në dispozicion rreth 105 milion euro në vetë. Dhe ky grant do t'ju dedikohet komunave bazuar në një muri kriterësh. Kryesisht, qëllimi I këtij granti nuk do të jetë barazia, por do të jetë konkurrueshmëria mes komunave. Dhe unë konsideroj që kjo është pozitive, për shkak që komunat do të aplikojnë, do të konkurrojnë me projekte në nivelin qendror dhe pastaj niveli qendror do t'i dedikojë ato mjete varësisht nga ato projekte. Po kjo është një proces apo? Tazom, kjo është një proces. Akoma nuk është miratuar ligji për financat e pushtetit lokal, por është draftuar. Është plotësuar. Të janë pasojat nëse 90% e këtyre projekteve për 107 milion, që do të që I bje dykon rrat 100 milion euro, janë të kontraktune projekte, që të janë pasojat e një shkëputjes memorandumit. Unë thash para prakesht, në rrasë që memorandumi ka prodhuar efekte në teren, një projekt I saktuar ka filluar të ndërtohet, atëre qeveria e Kosovës nuk do duhet të ndërpreste atë projekt, për shkak që kryen rreziqe. Dhe unë po flasë vetëm për pjesën e memorandumeve të cilat nuk kanë filluar të japin efekte në teren. Në rrasë që këto efekte nuk janë, atëhere do thotë ndërprerja memorandumit konsideroj që është pozitive. Por në rrasë që ka filluar të jep efekte, në rrasë që kemi të bëjmë me përmbyllën e procedurat përkurimit, në rrasë që kemi të bëjmë me kontraktimin e një kompanije për të krijuar ose për të ndërtuar një objekt caktuar në një lokalitet caktuar, qeveria e Kosovës atë projekt do duhet ta buxhetonte. Pra ta vazhdonte si buxhetim dhe jo ta ndërpreste. Sepse pastaj kjo krijon atë që quhet në gjuhën e buxhetit kontingjente, do të thotë obligime kontingjente. Potencialisht do të thotë komuna mund të futet në këtë kategorinë e obligimeve kontingjente, por shkak që pala e cila është e dëmtuar në këtë rast nga kontrata e lidhur me një institucion publik mund të ankojmë ai rastin në gjykatë dhe gjykata pastaj potencialisht mund të nxjerrë vendim në favor të palës, e cila është dëmtuar, e nga kjo do të thotë buxheti duhet të alokohet tek I dëmtuari. Dhe qeveria e Kosovës, përkatësisht edhe komunat e Kosovës, nuk do duhet të futeshin në këtë rrezik. Pra, në rast që memorandumet e mirëkuptimit kanë filluar të japin efekte në teren, në këto raste qeveria e Kosovës nuk do duhet të ndërpreste ato. Cila është alternativa tash? Ta zëm që kanë fillu, me sa dihet edhe në teren edhe në buxhet veç shihen se kanë fillu projekte po janë ndërprerë. Çka duhet më bëj tash qeveria e Kosovës? Un besoj dhe un kërkoj që qeveria e Kosovës ato projekte të cilat janë duke u ndërtuar në teren ti buxhetoj edhe më tutje. Dhe ti parashet do të thotë si o projekte pjesë të obligimeve të saj.
dhe jo ti anuloj për shkak që po them krijon pasoja në teren dhe kësaj dhe krijon rreziqe edhe për buxhetin publik për kasë shtatë shtetëror. Disa projekte në projekte kanë qenë edhe pjesë të premtimeve të kryetarëve, përmend edhe ti. Po nëse I marrim premtimet në përgjithësi të kryetarëve të komunave që kanë dhënë në fushën e ekonomisë. Sa I keni pa të realizune? Dhe të tjo I keni ba dhe letër njëftimin e komunave si gap, po nësi marën përgjësi, a muna me vequr që kjo komunë është ma e mirë në realizimin e premtime ose një komunë tjetër? Sa për tjo një realizu? Instituti gap në zgjedhjet e kalume lokale, të 2017, si ka monitoruar gjitha premtime që kanë dhënë kandidat për kryetarët komunësh, dhe në rastën e parë që do njerë për kandidatve e fitën garen, Atëherë do thotë ne ati kandidati ja dërgojmë listën e premtimeve që ka dhënë gjatë fushatës zgjedhore, duke I rikujtuar të njëjtit që ne do ta bëjmë, si thua, përsjelljen e aktiviteteve të tij publike për të matur nëse ato premtime që u ka dhënë qytetarëve, bizneseve, subjekteve të caktuar do të përmbushen gjatë mandatit të tij. Në zgjedhjet e kaluara lokale janë dhënë 913 premtime. Gjithsej Nga këto 913 premtime, 467 premtime kanë dalë plotësisht përmbushur dhe në fund mandatit. 165 premtime janë gjysëm të përmbushura. 159 premtime ka pasur nisma në përmbushën e tyre ose kategorizohen si premtimet e fillura, ndërkaq që 122 premtime nuk ka pasur nisma në përmbushën e tyre, që ka fletë që do të thotë 122 premtime janë të papërmbushura. Morur vetëm të përmbushura dhe të papërmbushura, del që do të thotë 48% e premtimeve nuk janë përmbushur, dhe kaq 52% e premtimeve janë të përmbushur. Nëse shumë për rizikën kosovare duket mjaft premtuese. Është premtuese në nivel lokal, shpeshere kam cekur edhe në intervista, prononcime, paraqitje tjera që niveli lokal kam përshtypje, vetëm përshtypje për studimet e tregojnë këtë që performon më mirë se niveli nacional. Edhe është ma transparent, edhe është ma logarithmës, por edhe është ma efektiv, efikas në teren soj përket edhe shërbimeve publike edhe të administrative. Por edhe krahasuar me mandatin e kaluar 2013-2017. Në mandatin e kaluar 2013-2017 kemi pasur 47% përmbushjes premtimeve, ndërkaq këtë vit kemi 52% që ka fletë për një përqindje 5% rritje në krahasim me mandatin e kaluar, Por, bashkangjitur këto edhe faktit që në mandatin e kaluar 2013-2017 kanë qenë vetëm 552 premtime të dhëna. Ndërkaq këtë mandat janë 913 premtime të dhëna. Por 52% që është dukshëm më I madh se sa 47% i 2013-2017. Është një pikë tjetër që e bën problematike realizimin e premtimeve shpeshherë ose u krijon telashe kryetarëve të komunave për zimja ose marrja në kompetencë disa kompanive publike, ose qofta të mbeturinave, ujet, menaxhimi I tyre prej përzimja e menaxhimit, do të nivelit qendror edhe lokal. Sa e keni pa këta si të lashe, do thotë, të kemë disa komuna që janë kohën për ujt pijes, edhe kryetari thotë, nuk është kompetencë e jemi, ja kjo se është ka nivelit qendror, ose për mbeturinat, menaxhohet një bord prej Ministrisë Ekonomisë ose Ambientit. Tani ne kemi analizuar strukturën e premtimeve të cilat nuk janë përmbushur gjatë këtij mandati. Edhe nga 122 premtime, të cilat as nuk kanë filluar të përmbushen, 95% e këtyre premtimeve janë kompetence komunave. Pra, nuk kanë qenë premtime të natyrës së tillë që kryetari komunës ose komuna ka mund ta zhvendosë përgjegjësinë tek niveli tjetër I pushtetit, me thonë se ky premtim nuk është realizuar për shkak se na ka penguar ose nuk na ka ndihmuar ky institucion. Pra, 95% e premtimeve të papërmbushura kanë qenë ose mbesin kompetence komuna. Vetëm 5% e këtyre premtimeve na kanë dalur që përmbushja tyre është dashur të jetë rezultati një koordinimi ndër institucional. Ta zonë për shembull, asnjëra nga komunat e Kosovës ndonë se ka premtuar nuk ka mundur të realizoj hartat zonale. Për shkak që hartat zonale ndonë se e hartën nivelli lokal, I miratohen në procedurë të parë tek kuvendi komunal, ato në procedurë finale miratohen nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësirë, përkatësisht tani që quhet Ministria e Infrastrukturës dhe Mjedisit. Pra, në këtë rast, hartat zonale nuk kanë mund të konsiderohen të përmbushura plotësisht, si premtimi përmbushur plotësisht, për shkak që në varë nga nivele nacional. Por, ka pasur të azom mjaft premtime, kur kompetencë ka qenë krejtësisht e nivellit lokal, por nuk janë përmbushur. Ta zonë nuk është përmbushur zotimi për reorganizimin e drejtorive komunale.
nuk është përmbushur zotimi për rritjen e transparencës në disa raste, nuk është përmbushur premtimi për asfaltimin, rregullimin një rrugë lokale. Pra këto janë kompetencë komunale, realisht nga kjo, neve na ka dalë që nga 122 premtime të papërmbushura, 95% e tyre janë kompetencë ose kanë qenë kompetencë komunale. Koha përna esë është shumë shpejtë, nështë atë telashët e komunave janë shumë bës dhe interesi, është shumë i mamë me folë për gjitha këto probleme. Po më interesonë edhe kjo pjesa tjetër e partneriteteve publiko-private në për komunat, për shakë se komunat jo gjithëherë mund me realizu me bugjetin e vetë që kanë projektet saktune. Sa është zbatu, ose sa ka pas partneritete publiko-private në komunë, biznesi edhe sa kanë qenë sukseshme këto? Kene parasysh që kompetencat e komunave në fushën e ekonomisë derivojnë nga 5 ligje. Është ligje për pushtetin lokal, është ligje për partneritet publiko-privat, është ligje për investime strategjike, është ligje për zonat ekonomike, dhe ligje për dhënën në këmbim ose në shfrytëzim të pronës komunale. Këto janë 5 ligje, si thuash, organike, kryesore të cilat përcaktojnë ose e derivojnë të drejtën e komunave në disa aspekte për të dhënë do të thotë ndihmën e tyre ose kontributin e tyre tek fusha e ekonomisë. Tani te partneriteti publiko-privat, kene parasysh që zgjedhjet e 2009-s lokale dhe ato të 2013-s, komplet gjuha e kandidatëve për kryetarët komunash ka qenë do të afrojmë partneritet publiko-privat, do të inkorporojmë nivelin përkatësisht sektorin privat në zhvillimin e komunës e kështu me radhë. Rezultatet janë shumë të vogla. Por mos me thonë s'ka rezultate fare. Është vetëm komuna e Prishtinës që i ka 3-4 projekte pej 2010-s te 2021-n 3-4 projekte që janë realizuar partneritet publiko-privat dhe është komuna e Gjakovës që ka një projekt të tillë, te komuna tjera nuk hasin projekte të tilla dhe unë konsideroj që kjo është një mangësi dhe një dështim dhe një vërejtje e madhe për pushtetin lokal, për shkak që vërtet niveli përkatësisht sektori privat ka potencial dhe ky potencial do duhet të dedikohet ose të shfrytëzohet edhe në të mirë publike. Por kjo nuk është arritur. Komunat kanë mungesë dhe të resurseve humane në këtë drejtim dhe ndoshta kjo mund të jetë njëra prej arsyeve që e ka dhënë këtë lloj rezultati ose e kemi këtë lloj rezultati. Por rezultatet janë dekurajuese, ndonëse premtimet kanë qenë mëlla, orientimet kanë qenë të mëlla që ky do të jetë një formë e fuqishme e realizimit projekteve të mëlla nëpër komuna, duke bashkëpunuar sektori privat me sektorin publik. Tani e shohim që disa rrugë, ta zëm ligji për ndërtime, ja u ka leju komunave që disa rrugë mund të ndërtojnë komunat duke e marrur pronën e personit caktum dhe pastaj atë pronë mund t'ja kompenzoj me etazhitet të ndërtimit. Kjo ka qenë një formë kreative e zgjidhje këtij problemi, por shkak që zakonisht pronarët e tokave kanë refuzuar që ta shpronsojnë tokën e tyre me një çmim, ta zëm e jo të favorshëm dhe rrjellimisht nga kjo edhe projekti i cili është dediku ose është mendu në atë lokalitet ka dështu ose është stagnu si rezultati këtyre refuzime nga pronarët, por tani është gjetur një formë që pronarët ti kompenzojnë edhe me etazhitet, përveç që kanë të drejtë të kompenzohen edhe me do thotë kompenzim financiar. Konsideroj që tek partneriteti publiko-privat komuna do duhet i kushtojnë rëndësi më shumë, do duhet të hartojnë ose të themelojnë ekipe për partneritet publiko-privat, dhe ato ekipe ti studiojnë potencialin e komunave veç e veç, sepse keni parasysh komunat dalojnë këtë drejtim, ta zomi uniku mund të shfrytëzoj ose deçoni, mund të shfrytëzoj sektorin privat në zhvillim të turizmit, të hotelerisë, e kështu me radhë, dhe pastaj kjo ndikon edhe në ekonomi. Dhe në mërqenje, e kështu më rrallë. Apo e shenë këta në programet e partijëve politike në këtë zgjede? Partneriteti publiko-privat mungan. Kryesisht mungan partneriteti publiko-privat dhe kjo është, si të thuash, për keqardhje. Mungan në kjo formë, si të thuash, si zotim, si premtim, si planifikim. Mungan në kjo formë dhe unë konsideroj që është mangësi dhe është për keqardhje që është kështu. Jemi krejnë në fundë, po me gjithat duhet të diskutujmë këtë komunikimin mes pushtetit lokal edhe qëndror. Në qëfar nivelli është komunikimi? A është në atë nivellin që e njësëm në fillim vetëm kur e njëta parti qeveris në qender dhe në komun, ka komunikim të mirë dhe interes të ndërsjel, apo
po rritet komunikimi dhe bashkëpunimi me komunat? Ka rama me ngritjen këtë drejtim. Ka periudha kur, do të thotë, ky lloj komunikimi ose bashkëpunimi ose koordinimi është më i madh, por ka edhe periudha kur, do të thotë, ka ramin të këtij niveli të bashkëpunimit. Unë konsideroj që përgjithsisht është i mirë. Përgjithsisht është i mirë koordinimi dhe bashkëpunimi ndër institucional, por ka pasur, sidomos të kaluamën ka pasur mjaft raste kur niveli nacional ka marrë vendime në emër të nivelit lokal pa u konsultuar dhe pa inkorporuar nivelin lokal. Ta zëm rast çfarë diçka që po më kujtohet hë për hë është kontrata kolektive në fushën e arsimit. Ta zëm është lidhur kontrata kolektive dhe aty janë para po obligime për nivelin lokal. Ta zëm niveli lokal tani ka obligim që të jap 3 paga suplementare dhe 3 paga jubilare mësimlënësve, duke u bazuar në atë kontratë. Por, do të thotë, ku niveli lokal nuk ka qenë i përfshim për ka sishtë i konsultum në këtë pikë. Dhe tani kjo kryon barë për komunat, për shkak që komunat duhet të gjenë paratë, qofë nga subvencionet, qofë nga mora dhe shërbimet, qofë dhe nga kategori tjera të bugjetit, por të javë kompenzuar mësimlënësve, do të thotë, pagat të cilat janë të premtuar në kontratën kolektive, e për cilat paga ose për cilat obligime niveli lokal nuk ka qenë paraprakisht i konsultuar ose inkorporuar në këtë fushë. Pra, ka raste të kësaj natyre, por besoj ose konsideroj që përgjithsisht niveli i komunikimit, por edhe i koordinimit nuk më kanë. Faleminderit shumë për kohën dhe gjitha sqarimet. Për komunat po shihet që nuk mjaftojnë 45 minuta një orë me diskutu. Me shpresë që do të bisedojmë prapë për këtë. Faleminderit edhe herë për prezencën. Faleminderit ju. Mersi. Shikues të nderuar, faleminderit shumë për vëmendjen. Ne do të vazhdojmë të diskutojmë për komunat, për investimet kapitale dhe për të gjitha ato që janë të nevojshme dhe në shërbim të qytetarëve. Faleminderit shumë. Në fushën e prodhimit bujqësor, pavarësisht kushteve të motit të cilat kanë qenë të vështira në shkallë globale, këtë vit Kina pret një stin produktesh të bollshme dhe të ketë rendimentet të larta të prodhimit të drithrave. Si përfaqja e kulturave të vjeshtës, si vjet arrin në 86 milion hektar, duke shënuar rritje në krahasim me vitin e kaluar. Vlerësohet se rreth 175 miliard kg drithra do të blihen gjatë sezonit të pikut të këtë vit, me një rritje prej 10 miliard kg krahasuar me të njëjtën periudhë të vjetshme. Në të njëjtën kohë, çmimi mesatar për orizin është rreth 0.42 dollar amerikan për kilogram, dukshëm më i lartë se çmimi me ulët mbrojtës. Prodhimi i grurit dhe orizit është rritur në mënyrë të qëndrueshme, duke treguar një nivel të lartë të rezervave të drithrave dhe një furnizim të bollshëm të llojeve të tyre. Festa e të korrave të fermerëve kinezë është festa e parë kombëtare e krijuar posaçërisht për fermerët e vendit. Ajo ka nisur që në vitin 2018 dhe përkon me ekuinoksin e vjeshtës çdo vit dhe një nga 24 faza diellore të kalendarit hënor diellor kinez, që zakonisht bie mes datës 22 dhe 24 shtator gjatë sezonit të korrjeve në vend. Zyra Informacionit e Këshillit të Shtetit të Kinës publikoi të dielën një libër të bardhë që detajon zhvillimin demografik në rajonin autonom të Xinjiang Uigurit të Kinës veri perëndimore. Rritja e popullsisë në Xinjiang në periudhën e viteve 2000 deri në 2020 ishte 1.15% më e lartë se mesatarja vjetore kombëtare. Popullsia ujgure në Xinjiang ka ruajtur një normë relativisht lartë rritje prej 1.67% në vit, nga mbi 8.34 milion në vitin 2000, ajo u rrit më shumë se 11.62 milion në vitin që lan pas. Shkalla e rritjes ishte shumë e lartë se ajo e popullsisë së pakicave të tjera kombëtare të vendit. Status ekonomik, shoqëror dhe familjar i grave të gjitha kombësive në Xinjiang ka vazhduar të përmirësohet, dhe numri përpjesimit të grave të punësura është rritur ndjeshëm. Në vitin 2019, 228.100 gra ju bashkuan fuqisë punëtore në qytete dhe qyteza në mbar Xinjiangun, duke zënë 47.43% të numrit të përgjithshëm të punësuarve të rinj në zonat urbane. Gjithashtu, në dokument vjet në duke se besimtarët janë të lirë të marrin pjesë në veprimtari të lishme fetare, si adhurimin, agjerimin dhe kremtimin e festave fetare, në përputhje me doktrinat, kanunet dhe traditat fetare, në objektet fetare ose në shtëpitë e tyre. Sipas dokumentit, Xinjiangu zbaton politikën e vet të planifikimit familjar në përputhje me ligjin dhe kontrolli detyruar i lindjeve dhe testeve të shtatzënisë janë rreptësisht të ndaluara. U takon individëve të vendosin nëse do të përdorin apo jo kontraceptiv dhe si ti përdorin ata. Asnjë organizat a individ nuk mund të ndërhyjë në këtë liri, thuhet në dokument. Lidhur në shkollat me konvikt, në librin e bardhë thuhet se për shkak të sipërfaqes së madhe të territorit të Xinjiangut, fshatra dhe qytetet janë larg njëri tjetrit,
dhe banorët në disa zona bujësore e blektorale janë mjaft të shpërdar, duke bërë udhëtimin e përditshëm midis shtëpisë dhe shkollës shumë të vështirë për disa nxënës. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë javë. Faleminderit shumë për vëmendjen, shihemi javën tjetër. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Mendo momentet që ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme dhe përfito trajtimet mjekësore ambulantore, kujdesi gjatë shtatzanis dhe lindja, trajtimet mjekësore hospitalore dhe intervenimet kirurgjike. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër. Sigal Unika, Grup Austria.